kombëtar, ku do të fillojmë zbatimin e vendimeve që u morën për ndryshimin e statutit. Në radhë të parë e gjithë kryesia do testohet në votim ashtu siç u votua për presidentin edhe për zëvendës presidentin nga konventa. Do të ketë disa propozime që unë do t'ua bëj juve këtu dhe ju mund të bëni propozime të tjera, por edhe secili antar i komitetit drejtues që do dëshironte të garohte për kryesi, duhet të dërgoj kërkesën e tij deri nesër para dite në orën 11 në mënyrë që të kemi një proces votimi pasaj sa më të garantuar përsa i takon gjitha lehtësive dhe transparencës që meriton një proces i tillë. Dhe do kemi vazhdimisht konventa shumë të mira se ajo e djeshme, e cila do të mbetet historike, sepse hap një epokë të re për Partinë e Lirisë, po t'jeni sigurt edhe për vendin dhe për politikën shqiptare, madje edhe pak më gjerë. Dhe ne do të ndërtojmë atë mekanizëm i cili në mënyrë më transparente vlerëson kontributet e secilit prej nesh, duke filluar nga unë si president, nga zonës presidentja, zonja Erisa Xhixho, edhe nga gjithë të tjerët. Sepse duhet jemi parti e meritokracisë. Atëherë, edhe njëherë, ju falenderoj për bashkëpunimin, falenderoj më një veçantë zotin Nesho për kontributin që ka dhënë që nga ISP Skorriku me krijimin e partisë Lirisë, apo transformimin e ishtësisë partitë Lirisë dhe për kontributin e jashtëzakonshëm që do të vazhdoj të japi në të ardhmen. Falenderoj të gjithë nënkryetarët që kanë qenë deri tani në këto pozita. Ju falenderoj të gjithë dhe ju. Edhe njëkohësisht falenderoj të gjithë ata të cilët besojnë tek ripritritja e partisë së Lirisë. Dhe unë e ndjej kudo që lëviz, kudo që takohem, që ka një entuziazëm shumë më të madh se përpara kësaj konvente. Dhe të gjithë duhet siç kishte bërë sot Ismeralda Isedolli, antarja jon e kryesisë, zbërthimin në element konkret të prioritetet tona. Ajo sot kishe kapë një element shumë të rëndësishëm të programit dhe të prioritetit për bujësin. Shumë qartë, atë gjithë duhet bëjmë të gjithë vazhdimisht se cili si pas fushave dhe si pas prioriteteve që ka. Dhe së fundi, duhet të japë fjallën për para se të vazhdojmë pleden edhe zëvëndës presidentes. Duhet të japë fjallën zëvëndës presidentes, për cilin jam shumë i lumtur që fitoj një vot besim shumë të gjerë, sepse kishte kundër dy kandidate të nderuara të respektuara, por i gjitha duhet të siguroj se ajo nuk është tu thjeshtë si zëvëndës presidente, ne do të jemi bashkë presidentë të partisë së Lirisë.